në parimun nuk do ta kesha refuzu, po është shumë jo serioze kur prokuroria i intereson gjendja financiare dhe hyrje dalje të financë një familje shumë dëvobekt. Është e vërtetë se klienti im ka disa veprime që e inkriminojnë lidhur me atë narkotikë. Por të kontrollohet dhe ai narkotik i cili nuk ka realizuar hiç, as nuk është hit, as nuk është, përveç që ka qenë njëri prej pjesëmarrësve aty.